Sot nisim sesionin e 5 të legislaturës së 10 kuvendit Shqipëris. Dëshiroj t'ju falenderoj të gjithve për kontributit gjatë sesionit kaluar parlamentar, duroj të kemi një sesion të suksesshëm. Sesioni ishte një sesion i ngarkuar me punë, gjatë së cilit shqyrtuam projekt ligje dhe morëm vendime të rëndësishme. Nëse bëjmë një bilanc për mbledhës legislativ, gjatë sesionit kaluar zhvilluam 22 seanca plenare të zakonshme dhe 4 të posaçme. Zhvilluam 6 interpelanca, prej të cilave 4 të zakonshme dhe 2 urgjente, 4 seanca pyetje përgjigje me ministrat dhe 1 mocion me debat. Në kuvendin depozituan 67 projekt ligje, prej të cilave 55 nga Këshilli i Ministrave, 11 nga deputetët dhe 1 nga 20 mijë zgjedhës. Shqyrtuam e miratuam 69 ligje, nga cilat 15 ligje pas, 28 me shtesa e ndryshime, 5 akte normative, 21 marrëveshje ndërkombëtare. 61 ligje ishin nisme Këshillit Ministrave dhe 8 nisma deputetësh. 45 ligje u miratuan me shumicë të thjeshtë, 23 me shumicë absolute dhe 1 me shumicë cilësuar. Miratuam 26 rezoluta për versimin e veprimtarisë vjetore të institucioneve kushtetuese dhe të krijuara me ligj. Gjatë seancave u zhvilluan 139 diskutime nga deputetë të majorancës dhe 260 diskutime nga deputetë të opozitës. Kolegët gra kanë qenë aktive gjatë sesionit kaluar, përqindja e diskutanteve gra 37.6% e te kalon përqindjen e tyre në kuvend. Kësaj veprimtaria legislative u duhet shtuar dhe puna voluminoze e komisioneve të përheshme parlamentare, të cilët gjatë 202 mbledhjeve të zhvilluara, shqyrtuan 184 nisma ligjore të Këshillit Ministrave, 48 nisma deputetësh dhe 9 projekt vendime. Komisionet miratuan 350 amendamente, nga cilat 311 të propozuara nga deputetët dhe 39 nga grupet e interesit dhe organizatat e shoqërisë civile. Komisionet zhvilluan 62 seanca dëgjimore, prej të cilave 12 të lidhura me procesin legislativ, 40 me kontrollin parlamentar, 8 me procesin zgjedhës dhe 2 për çështje të tjera. Zhvilluam 11 mbledhjet konferencës së kryetarëve, gjatë të cilave miratuam 4 programe dhe 8 kalendar të punimeve të kuvendit. Falenderoj gazetarët që ndoqët punimet e kuvendit dhe mediat për pasqyrimin e veprimtarive parlamentare dhe i garantoj për transparencë maksimale të veprimtarisë kuvendit edhe në vijim. Integrimi Europian ishte dhe mbetet prioriteti veprimtarisë kuvendit. Kuvendi ka vejuar të përmbush përgjegjësitë e tij në kuadër procesit të integrimit europian në 3 funksionet e tij: ligjvënës, kontrollues e monitorues dhe zgjedhës. Gjatë këtij sesioni në procesin e integrimit europian ka pasur rritje dhe ngjarje të rëndësishme. Në muajin korrik, Parlamenti Europian në një votim historik miratoi me një shumicë të qartë e bindëse me 536 vota pro raportin për Shqipërinë. Parlamentarët Europian vlerësuan se Shqipëria mund dhe duhet përmbyllë procesin e antarësimit në kohë rekord. Komisioneri për zgjerimin sugjeroi hapjen e bllokut të parë të negociatave brenda vitit 2023. Më 19 korrik u zhvillua takimi 16 i Komisionit Parlamentar të Stabilizim Asocimit. Takimi konfirmoi progresin e dukshëm të Shqipërisë në procesin e antarësimit, rolin ton konstruktiv në integrimet rajonale, vlerësimin e Bashkimit Europian për këtë arritje dhe vullnetin për procesin e zgjerimit drejt Ballkanit Perëndimor. Dëshiroj t'ju falenderoj, nderuar kolege e kolegë, për konsensusin mes grupeve parlamentare dhe për faktin që për integrimin Europian po punojmë bashkarisht për realizimin e një objektivi kombëtar bipartiak. Kuvendi forcoi rolin shqyrtues të përputhshmërisë së projektligjeve me standardet e Bashkimit Europian, duke garantuar një cilësi më të mirë të legjislacionit kombëtar. Komisioni për çështjet europiane shqyrtoi dhe miratoi 11 projekt ligje, nga cilat 6 prej të cilave synonin për afrimin me legjislacionin e BE-s dhe paraqiti 29 amendamente me qëllim për afrimin. Këshilli Kombëtar i Integrimit Europian organizoi 6 takime periodike dhe ndërgjegjësuese mbi zbatimin e detyrimeve në kuadër të procesit të integrimit me Bashkimin Europian. Për t'ju përgjigjur sfidave të negociatave, Kuvendi miratoi më 16 mars ndryshimet e ligjit 15/2015 për rolin e Kuvendit në procesin e integrimit Shqipërisë në Bashkimin Europian.
Të ndryshime do të rrisin rolin e kuvendit në çuarjen përpara të agjendës europiane. Do të fuqizojnë kontrollin dhe monitorimin e procesit të antarësimit, do të rrisin pjesëmarrjen e grupeve të interesit dhe informimin e publikut në monitorimin e negociatave. Ky kuadër më i plot ligjor u plotësua edhe nga rinxhinjerimi i strukturës së shërbimeve parlamentare. Buroja e kuvendit miratoi ngritjen e një strukture të posaçme për integrimin, shërbimi integrimit europian, i cili u shtuar 6 shërbimeve të kuvendit. Kuvendi vijon zbatoi planin e veprimit dhe zbatimit të rekomandimeve të raportit Komisionit Europian për Shqiprin 2022 dhe plotësimin e detyrimeve për raportim në kuadër takimeve të përbashkëta BE Shqipëri për zbatimin e marrëveshjes të stabilizim asocimit gjatë procesit screening dhe takimeve me Komisionin Europian. Tashmë që qendra e agrivitetit të veprimtarive integruese po zhvendoset nga Brukseli në rajon, kuvendi do të mbështesë të gjitha përpjekjet e qeverisë për kryesimin nga Shqipëria në procesin e Berlinit për gjatë vitit 2023, në mënyrë që vendi ynë të përmbush me sukses leadershipin në bashkëpunimin rajonal dhe përpjekjet e përbashkëta të popujve të Ballkanit perëndimor për t'u bashkuar familjes europiane. Gjatë sesionit kaluar, kuvendi mbështeti avancimin e reformës në drejtësi, duke inkurajuar sistemin e drejtësisë që pa cënuar pavarësimin e pushteteve, t'i përkthejë arritjet e reformës mbështetjen parlamentare dhe pritshmëritë e publikut në dhënien me ndërshmëri të drejtësisë. Ndryshe nga reformat e tjera, reforma në drejtësi nuk është një sprint, ajo është një maraton. Reforma nuk matet vetëm me shifra dhe nuk kërkon një qasje teknike, por një leadership adaptiv dhe sinergjinë e bashkëveprimit të gjithë faktorëve politike e parlamentar për ta mbështetur këtë reformë pa kushte dhe pavarësisht çdo konjunkture. Ne po zëvendësojmë kulturën e pandëshkueshmërisë me dhënien e drejtësisë sipas parimit askush nuk është mbi ligjin, por askush nuk mund të jetë edhe nën ligjin. Kuvendi ka qenë dhe mbetet i vendosur të mos bëjë asnjë kompromis me këtë parim, duke kontribuar për ndërtimin e një drejtësie të pastër të ndershme, nisur nga e vërteta, e njohur se një padrejtësi e vogël në duke e papërfillshme mund të kërcënojë seriozisht të gjithë sistemin. Gjatë sesionit kaluar, reforma zgjedhore nuk avancoi. Prandaj unë u bëj thirrje grupeve parlamentare dhe komisionit posaçëm për reformën zgjedhore të fillojnë më njëherë nga puna për përfundimin e këtij procesi, për zbatimin e rekomandimeve të OSBE Odirit, duke u fokusuar në sfidat kryesore të reformës. Zbatimi i vendimit gjykatës kushtetuese për garantimin e votimit në zgjedhjet parlamentare të vitit 2025 për gjithë shqiptarët e diasporës nga vendet ku jetojnë. Depolitizimi i administratës zgjedhore dhe administrimit të zgjedhjeve, financimi i partive politike dhe çështjet e tjera që lidhen me integritetin dhe procesin e garantimit të zgjedhjeve të ndershme. Kuvendi po rrit transparencën dhe aksesin e publikut e të qytetarëve në veprimtarinë parlamentare. Është përfunduar dokumenti final i standardeve të transparencës, i cili është hartuar nëpërmjet bashkëpunimit me shoqërinë civile dhe grupet e interesit, dhe gjatë këtij sesioni do të hartohet plani i masave për arritjen e standardeve të transparencës. Është hartuar projekti strategjisë komunikimit duke u përditësuar me risitë e zhvillimeve teknologjike dhe informacionit. Është përfunduar projekti strategjisë të teknologjisë e informacionit duke forcuar masat mbrojtëse dhe sigurisë kibernetike. Kuvendi ka trajtuar në përgjithësi në transparencë të gjitha peticionet që janë adresuar. I kemi publikuar ato në faqen zyrtare të kuvendit duke i vlerësuar si shpresë dhe mbrojtje të interesit publik dhe si një mekanizëm veprues si pjesëmarrjes së qytetarëve në sistemin dhe procesin demokratik. Gjatë këtij sesioni do të përmirësojmë funksionalitetin e sistemeve, platformave dhe aplikacioneve të kuvendit me qëllim rritjen e informimit dhe transparencës ndaj publikut, intensifikimin e bashkëpunimit me shoqërinë civile, mediat dhe qytetarët. Kuvendi ka arritur kontributin për edukimin qytetar të rinisë nëpërmjet fuqizimit të veprimtarisë së institutit parlamentar si një shërbim i ri. Përmes programeve të zbatuara nga shërbimi i edukimit qytetar, kanë përfituar rreth 3300 nxënës, studentë dhe qytetar vendase të huaj. Shërbimi i kërkimit dhe analizës përfundoi 44 produkte kërkimore në mbështetje të deputetëve, krahasuar me vitin 2022, produktet kërkimore u dyfishuan. Punishtja e demokracisë organizoi 40 sesione, ku morën pjesë rreth 1000 nxënës, mbi gjysma e të cilave vajza,
Prodhoi 39 gazeta me artikuj të nxënësve pjesëmarrës dhe organizoi 47 vizita njohëse në kuvend në të cilat morën pjesë rreth 2000 qytetarë. Rreth 700 të ri kanë folur në foltorin e kuvendit gjatë veprimtarive të organizuara në ditë shënuara, si dita ndërkombëtare e drejtësisë sociale, dita kombëtare e mësuesit, dita ndërkombëtare e gruas, dita e tokës, Europës, dita e fëmijëve të tjerë. Për forcën e madhe tërheqëse të veprimtarive edukuese parlamentare, tregon edhe fakti se krahasuar me vitin e kaluar, numri vizitorëve në kuvend u trefishua. Gjatë këtij sesioni do të vijojë digitalizimi i shërbimeve të bibliotekës, do të përfundojë ndërtimi dhe do të fillojë nga puna qendra e vizitorëve dhe do të shtohen veprimtarinë e punishtes së demokracisë. Kontrolli dhe monitorimi parlamentar është fuqizuar. 29 institucione të pavarura, kushtetuese dhe të krijuara me ligj raportuan në kuvend gjatë vitit 2022. Në seancat plenare miratuam 27 projekte rezoluta mbi veprimtarinë e tyre. Kuvendi ka plotësuar vakancat e krijuar në këto institucione dhe ka vijuar mbështetjen e tyre me burimet e nevojshme. Gjatë këtij sesioni do të vijojmë me miratimin e organikave dhe strukturave të institucioneve të pavarur buxhetore në vijim të ndryshimeve të ligjit 9584 për pagat, mbështetjen e tyre, plotësimin e vakancave të krijuara ose të paplotësuara dhe do të miratojmë ndryshimet në mekanizmin ndërinstitucional qeveri-kuvend institucione të pavarura. U bëthire grupeve parlamentare të dëshmojnë vullnet dhe qëndrimet sinqerta në bashkëpunimin për zgjedhjen e institucioneve të rëndësishme si që është rasti i avokatit të popullit. Ju falemderit, punë të mbarë dhe sesion të suksesshëm.